Në Amerikë 8000 dollar Jo, krejt nga Europa, vllai. Çia motrën, çohesh mëngjes për 8000 dollar, nuk fle gjumë fare, punoj 24 orë unë, të marr 8000 dollar. Jo, vllai. Po, po, Shqipëri vari kanë 700.000 lekë marrin njerëzit, ç'do gjujnë vlla. E, po kur të pag, e, paguash 14.000 dollar në muaj të vish, a di ç'a bën atë? Qysh me pagu 14.000 dollar? Në muaj të fatura. Po që i pagu 14.000 ti i bi që ke fitu nja 200.000 ata. Se Jo, ka herë dal edhe mbi. Jo, po s'pagun asnjëherë më shumë, nuk pagun asnjëherë më shumë se sa fiton vlla. Po, vllai, kam dal ka herë minus ka vjetë. Pa i shive motrën, më ku ke dal me TikTokun thu ti? Po, kam dal. Jo, po, me TikTok e me të gjitha, me jetë e me tana. Po për çe ke pagu 14.000 dollar ti për shembull taksa? Jo, taksa ka ma shumë, 100.000 dollar paguaj 17.000, 200.000 paguaj 34.000 dollar në vit. Po pra çdo gjë, do të thënë çdo gjë që e pagun e pagun. Po ti ndoshta i prish lek, po ata më kryet vitit i duan lek, po s'do të vejnë hekër. Lekët i gjejnë ku dojnë, do t'i japin ty, mos t'rrin borxh ke ty. Qa lloj mojësimi që është. O Lorian, vetëm shifi i çik mër vlla im, të kam vlla kur të kesh komër zemra. Ma bani, erdhi njani koment shpar, o moderator, tha, në qofë se Franci është RBQ, baje pin. Edhe e banën pin e frate. Tha shumë, qjaro po na tradhtojnë moderator. E, ma bin se ti e në box, nuk e di pse të shajnë këta kopila rapsira. Po se di mër vlla im, për kokë time u preva, pra ne s'kam hy live. Po mos i shani mër bor, po shajni bo mër bor si mi pa qim shkollë zvogli mër bor, po shajni bo kaq njerëz negativa mër bor. Për kokë time, vetëm pra ne jam largu nga TikToku vetë për komenteve, se i koment mër vlla im e rob shtëpi po mër Franci, thotë, jo të keq, no të mret. Vetëm kështu komente negative s'du mër vlla, si përballoj dot e la, dhe 100.000 euro ti fitoj në ditë, nuk i përballoj dot, ngec buka këtu më kujtohen. Unë se rruj leshin më ç'a shkruajnë, unë thjesht i fus blok, kam qef një shaka herë, unë i fus blokër. E di mër vlla se ti je aty për jashtë, ti mbyll TikTokun, qine i pithja fut në plazhe, ta kari ty se ç'a thonë të marrumit e Shqipërisë. Po unë jam këtu ku ti ki, unë ku të përplasem, unë aty më rri menja gjithë ditën në frate. Ju rujt zotin, bani vetëm i qik like-et e la. Ta dreth edhe këtë dyshin, unë. O mojsi, sa vjet keti atje e daku? 14 vjet o bish, u që na lidhje. Doreza çuna. Po po. U që të bajë, të shkërmoq, theme, ta shkërmoq i Po zhivin. vllai se kena 1 minutë e 40 sekonda loj. U hard man, o të rujtë, u e Loriani e dak të shatë. Tu edhe jesh atë fjalë që e the, o bish, shif funit. Po. Po ti Egël, ke i dorez ti Egël, ke i dorez o Egël. E kesh money. Shalla 1001. For life. No easy. Ha? O baba naz na qeta xia. Dorez o çuna dorez. Shi thuj edhe herë atë fjalë. Thuj edhe herë. Imi pik na i kalojnë në ato. Imi pik të keta i na i kalon ma dorez. Gjo, gjo. Faleminderit gjithë çunave, Alex Lazaj, Hardman, krejt ju që po mbështesni me komente, la faleminderit jeni ma të mirë. Ta marrojmë të lojën, do vi, do bëjmë muhabet me juve, do rri me ju. Do hap guesin aty, hajdeni gjithë, kush do i të vi. Sa vjet ke në Amerikë ti lal? 14 me. 14? Po. Ere, Franci, qa do? 340 veta. Jo, uroj një javë sa më të bukur dhe ty Mojsi, ta uroj javë sa më të bukur si ditë e hanë që është sot, ta nisësh javën mbar pa stres, inshallah kap nej jackpot të fuqishëm që t'ja qish rob gjithë hasmave që ke jerë, edhe ti jesh i lumtur në familjen tate, dak. Ju, ti edhe të gjithë mirë me po na shëndet shohin, o si nga ty, si nga mu. Të jem mirë me shëndet të zia, të kem familje mirë, kjo ka rëndësi, pastaj pa zoti mirë. Lirin shpejt bë Emanueli, çunat, ju rujt zoti, ju a them me shpirt ju uroj të gjithë shqiptarëve javën më e mirë, e la, se unë po t'isha jashtë do baja gjana të mira, s'do baja gjana negative, qysh, qysh sillen ca e ca këtu. Jemi 1 me 1. Fundit, 1 me 1. 1 me 1, do finalen, ke sponsor? Jo, më hape kot kështu, ç'a dale dale. E mirë, bani gjithë like, la 315 veta të keqen repost live-in edhe like, ta marrim të finalen dhe do ikim do pim të dyshin për qef qefit e la. Për qef të qefit e la, tek për tek këtu me ju do rri. T'ja ta dref këte. O Lorian, o zemra ime, mos gjuj ma si pik ti më vdek familja, gjujt e mam ngeli atri. Një dak, e kam i çuni shok e disa herë më respekton, është 20 vjeç, punon Suedi e la mekanik, rregullon makina, gjona, vjen më respekton mua la këtu për kokë time. Ka 3 vjet ky muhabet që vjen e më respekton. Normal më bim, se mos më të respektu. Krejt janë të Keqen, Luçi di makinash. Ja, Luçi dim që e ka dhe njani. Mretat, ju rujt zoti e la. Mos gjuj ma, o Lorian, mjaft e la, se s'ka lezet ma, bu. Se mos më të respektu më të zirë. Po jo, e la, se janë çuna të ri 20 vjeç që i punon me rrog gjithë muajin aty të vitë në gjuj mu nga 100 euro, kështu sa herë do futem mu live si ja pranoj ashtu e la, se 100 euro janë shumë për një që punon me rrog, që merr 2000, 1500 euro në muaj, mos ja fut kot e la. Vinë gjujnë këto pra triliarderat, ku janë këto? Armando, të rujt zoti familjen e la. Respekt për Armando. Ku vinë ata don. Që ka, jo, Armando Pietra, që ka Pietra. Të rujt zoti familjen, o Armando. Ma shumë se ato syzet më vlen follow jot mua la, se s'm pas kas follow. Ju më gjuni lek s'm bani follow mua la. Ju rujt zoti, follow mër zemra, mbani dhe subscribe këtu lart, ke kjo zemra, i pik sa është ajo, që tiki live i fort. Faleminderit gjithë çunave. Do mundohem do t'ja kthej njerëzve që janë serioze, frate. Për kokë time. O Arbri, o të keqen lali. S'ma ka bar... U, qa ka baje ka... Ua, me rëp shpije. U është ka trim zhivere. U, qa bëhet, ora është Franci re, i Franci re, shi Franci re. U është shi Franci re. Tu rraf moj si dodën Franci re. O Lorian, dhyt këta qovje. Po, po, që të bëjmë? Të vi me mekanika. Qysh thotë ai të vi me mekanika, la, me saldatora, la, me muratora. Po, po, që të bëjmë? Të vi me ndihmës kuzhinjera, la, me roshi. Me çuna punëtor të vita marr lojën, la, me rob bie. U ju rujt zoti, la, që i ka ba me rob bie. Nuk ka marrë loja, o bëjmë. Dvi me qeraxhinje, la, me borxhlinje, la, ta marr lojën. Me mekanikë, ere mekanikë. Qysh ai, jena me shpi me qera, e kena ble vet, tha. Qysh e ke ble? Kishe po ti, më bro, që kam qenë me qatë mirë, me bro. Si e ke pe ti, o bëj. O, sa më digja, ju rujt zoti, knaqet shpirtin i ve. Me shpi me qera, tha. A e keni po një mirë me të ti, i thotë, o vllai, ore, a keni marrë shpi me qera, po, kena marrë shpi me qera, kena ble vet, i thotë, E neta jerë, thash, ku e ke ble e fratë, thash, e ke ble apo je me qeraj, në ndaj e menjën, e vlla, se s'e kuptoj, Ai donte të thoshte e kena ble për një 2-3 ditë me qera, kupton e frate, për një 2-3 ditë është e jona, se shqiptari dhe me qera kur ta merr shtëpinë e qunsit vetëm, ja 100 rrot e thyn mes e ka, vari lek. Se unë kam vetë shtëpi që e jap me qera. Sa e shikëm plaku gjen e gjotë prishme atje. Si, e, mo. Jo, O sa u knaqa, la, ere la të rafa, la me çuna, me çuna me punëtor, thjesht kam rafe, la. Jo me giftera. Allah, Allah, bishë, fiton. Po s'ka Po ma të qa mani, kemi ma betet me çunat, me këto këte, qa pate probleme. Po bëhet kari mo për njeri, o bishë. Keq është, mirë, mirë, ma di ka, ma. Vetë krye me lalin, mos shajnë jo i kështu. Ja, shaj kërkanon, dëreza çuna. Po Çuna, kuptohet mua. mos ja lini fare lojën këtij të la. Dore Shisi, sa çuna, fute më na njani shtu më. Gjujeni dhe 15 ditëshin e dytë e la. Rrogën e 15 ditëshit dytë, shijani motrën, mrojeni ndeshjen e la. O lalin pas keq na moderatorët, po normal që të kam heqe. Qysh? Të kam heqe? Nuk kam, thotë Kristina. Pse kush të kërkoj ty Ta Kristina tregoj unë ke pse sketi? Kam heqe. Plasi trapi nea ke asketi. Bajeni 11.000 Ke pikë e la. Kristina po ti gjashtë lule pikë. zhun, maksimumi 6 pikë tre edhe i lule pikë. zhun. Bravo, 11.000 pikë fikse la. Hap edhe një të fundit do bëj. Po okej, po do me thonë unë kam fitu këtë e bëjmë për qef. Apo po fitove ti do prap finale Po pastaj. fitove edhe me këtë ik. E okej, e do kështu ky të bindshme, o çuna, mos gjuj asnjani vetëm 3 piksha. Like, 3 share, piksha thonë, të gjithë e la, like, share, 370 veta. 3 pikshat e la dhe nuk do bëjmë as i lojmë për kokë time, si të rrifem, si mos rrifem. Bani vetëm 3 piksha se do 3 me 1 ky kështu, do me thënë, jo rezultat Po, ngushtë, do s'ka rezultat bindshëm. Nuk i mushet me një 2 me 1. Edhe ky ka nis të të rrafi, po të më rrafi e ti Armando. A të të prish punë ty e ti Unë- Armando? unë- Ai Armando rruj ka e ti Armando. Fiton ky shumë mirë. Fitoj unë. Fiton ky, Gjoj fitoj unë. sekondë, rob shtëpie, Franci, gjë t'ja them unë atij të Armandos. Unë nuk jam i fort, ka rrafi edhe ky, varet se që, qysh qëllon ere, se loja TikTokut këtë punë ka, mund të vit rrafi edhe i një loth ma të forti, na kupton se ashtu është Normal situata. Loxhia, loja është më bratë Unë gjozë. krahasim me Mojsi nuk jam i fort fare, se unë hyj herë në 7 ditë, herë në 10 ditë, baj loj, fitoj 2-3 loja, kaq jam unë, 2-3 loja. Si, si. Kurse ky shoku gjithë ditën e diku Mark duket Mirdita, robi, zhujën e te jap jene giftet. Mark Mirdita, lej që ato kullore. Pas ke bo dhe follow Mark Mirdita, zhujën e jap. O më i si zgjo. Ja sofësh këtyre Ba, po, accountin kur e mbyllin darkët, to kanë nga na 100k gift, e la kanë nga 500 euro natë për natë. Ja. Pap direkt, ta merr lojën. Goditi Mark Mirdita, rebe është një mirditor. Pastaj trafun, trafun e dak, se çka kujtove ti? Ju rafer e A pse? është lojë më, o I e ti, dobët po ju nuk mu. mërzitem unë për lojën ama, o bro, o bish, unë kam, unë më rafa Alex Vishin, ja futa 4 milion pikë më sekond funit, o bish, me 10 lojën e shita fare. O bish, unë i kam raf krejt to, o bish. Po loja, loja, o O zi. Armando, trurit zoti, 49-a. Po ka i kanë harru, o bish. Unë i kam der, do të zia. Unë nuk i postoj, se nuk kam shef mua bysh me miletin. Edhe Mojsi Doda është i vetmi çun që flet mirë për Elbasanin, poston ato këngë të Elbasanit, ka respekt për robt e Elbasanit. Unë kam respekt për këtë njerëz, Ne do të futëm zia. me Unë Mojsi kam respekt Dodën. për tonë njerëzit. O vllai. Jo, po mirë unë për kam të respekt flas, për tonë flas njerëzit. për pjesën time, do më thonë sa herë të kam po video a kuptoj që kem bo video me këngët e atij çunit që bë për Elbasanin, a kupto? Ne, shif Alexi. Për Elbasanit o plako. Gjo, ç'është gjo, ajo kënga? shif Alexi. I milion, unë 30 mijë ai. I milion. Njana, loj. Po, pra. Pret, pret, S'ka pret, nevojë. se s'kjo s'ka maru, pret, pret. Do me pa tjetrën. I kam derdh unë o shoku, unë këta i derdh, le Kozaka këta i kam Spinoza o shoku. Ti ke gjotë mirë se ti dhe gjunë e frate dhe i respekton njerëzit mrapsh. Kurse Kozaku s'gjujt rëndafile la. Ka marrë miliona Po euro gjujnë nga ata, po gjujnë ata o vllai. Me rob shtëpi edhe unë me kaq I pak kam- lek sa më kanë gjyt njerëzit, kam vajt 29 la, i kam gjytja 4000 euro na burgu, ja kam fal këtyre me rob shtëpie. Shif e profesorin me Alban Nikollin të dy bashkë. Po i kam derdh unë këta i kam lënë me paranoja mendore më bish. Ka 40 lona mi lojë o bish. Po unë këta i kam strepi po si postoj unë o bishe. E, unë këta i kam strepet o bi. Po të jera Mark Mirdita më lejfrë, se jena shaj herë marrë në anë e motë dy Mirditor mo sharë. E, shive. Shive Fabio Dushkun edhe këta. 400 mirë, 8 punë. 400 mirë. ka majt u kthy. Po i kam derdh më këta, o bish, i kam derdh o xia. I kam e shive Aleksin. Po t'jetë na njani këtu, na njani ta baj snipe, t'ja marri lojën ti dhe na. Ë? Po i kam derdh më, i kam këta i kam lënë me Ore, unë paranoja. i merrem, vlla, me rujt ndeshjen. Ë? E shif Aleksin që të loj. Shi që i bëj? Po e këta i kam derdh më bish. Po këta i kam lënë me paranoja më bish. Po prandaj E ke rrah si lojë të madhe Aleksin ti më duket? Lojë të madhe me 10 luana e shita prej live 4 O milion. lali, me rëp shtëpi e kemi shans t'ja marrim të loj me 1000 pikë da. Shife, shi që e kam bërë. Shife. 4 milion unë e nxora prej live Aleksin. Sniper. Rëp, Sa marrim, shife, po. e, shife të zhyt luana e. Shife sa. 11 luana rëp të motës. Ja mora lojën me deni me 11. Po të fik jetën o bishë, po unë e kam lënë vetë mas dore se jam i zanë shtash e qesh mërzit pak me TikTokun bare karin. Edhe unë o bish, unë më kanë zhyt 33 milion pikë për i muj orë, bro. Vetëm 33 populli. milion, po janë shumë leke, la janë 150.000 euro, la. 360.000 kanë zhyt edhe në 194 i kam marrë unë. 194. Do bëjmë finalen 2 me 2 jemi. Finale e fundit edhe Po ikë. çuna, 2 me 2 jam, s'ka gjë dhe po u rrafa mbani like-ët. Mu 2 me Bobi 2. që më ka respektu Bobi, asi gjama xia rëp të modën, asi gjama bro. Asi gjama. Asi Kisha ba unë aq leke la me rob shtëpie, ç'a thuti unë aty TikToku s'kam bë leke frate, se të gjithë thonë ke bë leke, unë s'kam bë leke, unë qej farkoj nja 2-3 muaj që kam si nejtë në gjë, qa ke babale bërë, në atëherë në fillim që Hape bëja live-in natë o për Markin, natë. hape live-in. I kam arrit dhe unë, i Nëse po foto kështu në dritare, 500 euro futesh edhe nata, në për nja dritare. 2-3 muaj rresht, po asnjëherë që me Futesh me edhe në kalu dritare. nivelin Ore, tuaj. futesh edhe në dritare, gifterat i fut edhe në dritare me desh, tu bë lojna. Ka dal bukur rëp TikToku tani. Është ba bukur e di unë, duhet me e majt live-in e la. Këto që dëgjojnë me i Duhet majt me e majtë, klika, po me i vetëm na fut shqiptarët këtu, me i dhon famë, e di unë si janë tu bë funksionon lek, kjo. tu bë gallata, lojna, po na na faqezi o shoku, faqezi. Unë s'duela, unë du kush të më respektoj, të më respektoj, se do të më respektoj, jo që ta fus unë live ti ti baj fresk njerëzve se po më gjujnë gifta, amane, po Ore kështu bish, s'bëj. unë jam i vetmi që kam audiencën 9500 1000 gjithmonë. Edhe me gues, po, të kam pa me rëp E, shtëpi. rëp të shtëpisë o xia, i vetmi njeri. Po s'kam nerva unë, la, ti vi njerëzve na mrapa, kështu se më gjuj mu 100 kej. Po i ke kush do i Kush, më gjuj, më më gjuj, shishin Allah, rëp, mu nuk më rrot s'ja harroj leshja, gjithmonë. gjalla ka vdek. Mu po më respektoj si njeri i mirë në rregull, po s'më respektoj Po, si pra. njeri i mirë, mu Se nuk ma di unë kari ato o xia. gifterat kështu për shembull, qysh janë ca lloj gifterash që janë ca aktor këtu në TikTok i mësojnë kështu për shembull, luajnë 2-3 orë, pastaj kush i ka Ata gjuti më fusin bish, në për ata di si janë gues, më i bish, bëjnë ata çun qef, gojor i sa o bëjnë xia. stres. O Unë se xia, bëj dot atë populli nuk punë është valla. budall o Franc, populli të shep. Të shta 500 veta që janë të nja, kujtojnë që janë budall, tu s'janë budallër, kanë po për live Po ordiner lek edhe bravo rrinë, la. o xia. Ai që do ta respektoj Francin, s'ka nevojë që ta fusi Francin live ta marri me të mira, se Franci është ke burgu dhe Jo. meriton me unimu. Kurse ju që jeni jashtë e keni punë normal që ti du t'i fusësh giftera, ta nek ne ti rrish ti mash me Normal, muhabet. Unë jam ke normal, burgu, normal. kam 500 halle si vi do të njerëzve na mrapa. Kush do të më respektoj, më respektoj. Kush s'do, i ngjofsha të mirën. Kaq. S'kam nerva unë me i bë njerëzve freske vllai e burra, aman e burra. E vërtet o xia. E vërtet o xia. Po një la gjithë like me ta marri me like-ët paktën. O Albania, s'u i rrit zoti Qa gjithë. të marrin shtima bish, vetëm me shef, vetëm bukurosh janë të gjujtur. Ti këtë cocat e bukura kanë ardhur ke live i Moisi. Po me rrok shtëpi tu më rraf me po na rreth me cuca o njerëz. Me të rraf me Vetëm me cuca ashtu bukurosh. be la. Vetëm me bukuroshe, këtë bukuroshet kanë ardhur çto ke live i Moisis. Unë çuditëm çto kohë e fundit. aty. Ka pa zoti o vllai. Më kanë Po jo pa më pse dhe ti një farë gjithaj kohë vetëm çunje, si burra. ne i merr unë. Ky fal. Am qove. Ha më bu. Edhe ti tamam gjithaj çunje, si e në një që thush. Jo, e po më kë, a Ka shka herë prolli merr live për Luginës. smapsht, merr live për smapsht e çuna. Hin ka herë njerëz këshi më çuna, edhe hin njerëz kështu thash e them magji, edhe këta gatresqart, a ba ba ba, ta bëjnë live në front me vjell. Me di më vlla. Edhe gifterat e mëdhej ta prishin live-in. Vjen të merr njëri një lojë të madhe, po të erdhi gifteri i madh prish TikTokun o ziu. Rëp nuk duhet gjë çun. Rëp të shtëpisë. Se ul tjetrin, tjetrit ka zhyt ndoshta për ditë ka pak, vjen njëri i thotë atij je më i madhi. Pse mi thon tjetrit je më i madhi? Faleminderit, në zhyt e respekt. Të rrallë janë njerëz që kanë, e di kush kam pa i çun, është i çun, është nga i Kosovës, ai ai Maqedonisë, nuk e di, është ai ai Gorgi, Gorgi. Ai bo live shumë kështu or vlla. Janë ca tipa që bëjnë live e vlla të bukur, të pastër, kanë nga 3-4 mijë veta, i kanë të gjithë pozitiva, të gjithë gjujtësare, të gjithë giftersa më Normal, vlla. zi, normal, po nuk rejnë të thënë tha ky tha, po u bashkove me grupet merr veten qafë, zi. Fikse frate. Po more me thashë theme, me gjona, pasaj me... Po ti koha me thashë theme, o zi. As lojna nuk ban o vllai, stresohesh, as fut kanë dritare me bë gallata, as me shesh, as nothing o bro. Fillon tha ky tha ai, tha ky tha ai, ik bëj lesh, prishet life-i. Futja një nej snipe, futja marrin finalen. Po, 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 po. Ta kanë fik, ta kanë fik dritën. Na i ktheu la njësh dysh, kot sa lujtëm, sa e vazhdu me rob shpije.